legislativ e kuvendit, që është për, dhe me përfundimin e referendumit, në thotë, do të nënshkruhen nga kryetari i parlamentit të dy vendimet, si për marveshjen me palën greka, apo marveshjen me presvës, si dhe për ligjim për përdorimin e gjuhës Shqipe. Zodja Medi, ju me ndoni që Shqiptarë do votojnë të gjithë në favor të post në referendum? unë mendoj që pjesa dërmuse e shqiptarëve do votojnë për po. Dhe jeni referente. sigur që kjo nuk do njali në